Zotë Kryeministre, po çfarë po ndodh me faktorin shqiptar atje? Pse ndodhin për fat keq këto lloj ndasish, pasi duken sikur duan na e prishin dasmën pikërisht ditën e dasmës. Shta shoto e çështjet perceptimit të politikë bërjes në vend dhe janë kompetenca subjekteve politike që mendoj që nuk është temë për cilën unë duhet merem në formën analitike dhe të bëj analizet politike për atë se çka ndodh në subjektet politike. Supozoj që të jetë koncept vuajtje për atë të ndjerit veten si lider ose pretendimi për të qenë lider. Për çështje të të jesh lider duhet kesh një vizion dy mbështetje popullore apo jo? Të bëjnë liderin për dallim prej kryetarit të një subjekti politik, por që dallimi është aty, po sidoqoftë ato janë veprime vetanake të subjekteve politike dhe në mënyrë analitike nuk duhet bëj analizën dhe të nxjerr konkluza për punën se çka ndodh me ato. Historia e afrot në tregon që çdo koalicion që është bërë i asaj forme nuk ka zgjat as pak. Zatin edhe ajo pjesë që sot bën opozitën dhe koalicionin opozitar tregon se në disa situata paraprake duke qenë koalicione parazgjedhore mbas zgjedhjeve për një vit e gjysë kanë prish koalicionet paraprake, kanë dalë ndajt. Kështu që është aspekti. Në fakt ky është dallimi midis temi BDI-s dhe edhe temi përballë fatikisht gjithë partive tjera shqiptare. BDI-ja i ka shpëtuar kësaj sindrome. Për ne dhe e shtroj pyetjen. Pse BDI-ja nuk është prek nga ky lloj virusi? Nuk është. Në gjithë partitë e tjera kanë ku drindarjeve dhe përçarjeve dhe përplasjeve dhe bronte. Bashkimi demokratik për integrim nuk është imun në ato veprime. Ne kemi rastet që në themelim, dhe me thënë fillim mandatin e parë 2002-2004, deputeti Isni Shaqiri i zgjedhur listat e Bashkimi demokratik për integrim, doli me mos pajtimet, me projekcionet, me këndvështrimet asaj që ka është politika dhe politikë bërja. Më vonë, shefi i shtabit, gjithësisht, Plaku, Gzim Ozreni, u pat nda, pa deputet tjerë, dhe me tha, janë çështje që edhe neve në kanë përcjell, por nuk ka pas ashtu thymjes që thymjet forta, jo. Të vjen pyetje ekzistimi dhe funksionimi i subjektin për gjithësi. Kjo shpresoj është falë menaxhimit të liderit me strukturën, me partinë dhe toleranca, ndoshta dhe njëherë edhe e teprume e ti, rezulton që të mbaj strumbullarin e shumicës në subjekt, ata që kanë gjetë vetën të pak naqën dhe nuk kanë qenë të plotësum me prishmërit e tyre, të cilës të qoftë natyrë prishmëris, kanë vendosë fund, janë nda, ose janë bashkan gjitë subjekte tjera, ose kanë themelu subjekte, kështu që kjo është mendoj arsye për shkak se BDI nuk ka përjetu qarje më të mëdhaja.